propaganda në komunizm. Emancipimi i gruas shqiptare në fotografi të ralla të Petrit Kumit, nga Leonard Vejsi. Disa vite më parë, fotografit e një albumi që ndodhe në bibliotekën personale dhe që i postova në një website, bën xhiro në rrjetet. Bëhet fjalë për një botim të rrallë që ka qarkulluar pa kopje në Shqipëri dhe shumë më tepër në vitrinat e panajireve ndërkombëtare ku Shqipëria socialiste propagandonte për tregun perëndimor arritjet e saj. Në rastin konkret, nëpërmjet fotove flitej për një temë shumë delikate, siç ishte ai i emancipimit të gruas. Nuk është se gënjehej, sepse gruaja shqiptare kishte kaluar në një fazë të re emancipimi, por padyshim zbukurohej. Fotografit nuk mund të ishin rastësore, por të studiuara mirë, dhe kjo ishte një praktikë e njohur e botimeve gjatë periudhës komuniste të vendit. Flitej për një album që ishte porositur nga Këshilli i Përgjithshëm i Bashkimit të Grave të Shqipërisë, e që në prodhimin e vitit 1972 është botuar me titullin Poem për gratë shqiptare. Në kopertinën e këtij albumi të rrallë, shkruhet se është një botim me ilustrime dedikuar femrave shqiptare, ndërsa ideja e përgjithshme kishte të bënte me gruaja në të gjitha frontet e jetës. Të gjitha sqarimet e pamjeve në këtë album janë bërë nga shkrimtari Lazar Siliqi, si dhe janë të shkruara në gjuhën angleze, ndërsa redaktimi fotografik i takon të mirënjohurit Petrit Kumi. Parathënien e albumit e ka formuluar shkrimtarja Elena Kadare. Në faqen e parë të përmbajtjes së albumit, fjalia e parë thotë: "Sot këto gra janë të lumtura." Përmëtej, albumi Poem for the Albanian Woman kemi shkëputur vetëm disa fotografi.